Mediat greke raportojnë se Fredi Beleri ka marrë leje nga autoritetet shqiptare të vuajtjes së dënimit për të fluturuar drejt Strasburgut për të marrë detyrën si eurodeputet. Sipas mediave greke, Beleri do të mbrijë mëngjesin e ditës së në Athinë rreth orës 12:30 e më pas do të udhtojë drejt Strasburgut. Protothema shkruan se sipas burimeve qeveritare greke, leja për Belerin shihet si një zhvillim i rëndësishëm për punimet në Parlamentin Evropian. Ndërkohë burime për Euronews Albania pohojnë se leja për Fredi Belerin ende nuk është miratuar. Referuar të njëjtit burim në drejtorinë e burgjeve, është mbledhur një grup pune për të shqyrtuar kërkesën e tij, pasi një person i cili ka marrë dënim të formës së prerë në rast të tilla lejohet të dalë nga qelia vetëm për të marrë pjesë në takime brenda territorit të vendit dhe jo jashtë tij.